Se tash orkestra veç nuk është këtu, po po e shfrytëzoj unë pas mirti. Okej, okay. Sa vështirë pas kam pas të ftuarit, do me thonë mu ullë këtu edhe me falenderu. Në fakt, fjala faleminderit është një fjalë që duhet ndoshta jo me gojë, po duhet me ditë prej lindjes. E këtë shprehje, faleminderit, e kam marrë prej prindërve të mi, të më thonë më kanë mësu, me falenderu mas pari Zotin. Edhe falenderimi jam maj madhë, është për Zotin, e pasaj për prindrit e mi. Edhe fjala faleminderit është një fjalë shumë e madhe, që njerëzit ndoshta mrenda në shpirtin e tyre e kanë, por dikush e ka edhe vështirë me qitë jashtë. Shtu që kisha pas qef krejt njerëzit, mos me nguru edhe me thonë sa ma shumë faleminderit. Faleminderit prindve, që na kanë sjellë këtë jetë edhe na kanë mësu me thonë këtë fjalë, faleminderit Zotit edhe e falenderoj shumë publikun i cili na ka bërë që ta bëjmë çdo emision më të mirë se sa tjetrin. Edhe gjatë karrierës time në përgjithësi, do shta mund tjetë diku 18 vite, hira e parë është kjo që mu ofru me i thonë faleminderit për gjithmonë për këtë përkrahje, edhe fal jush, unë jam gjithmonë kjo që jam edhe vetvetja. Faleminderit ekipës të Ediela Vlen, s'po du me përmen emra sepse do shta dikon e harroj, kështu që nuk po kom qef. Ju falenderoj shumë, nuk po e zgjati si tëftuarit e tjerë, por thjesht ju them për gjithë qka, faleminderit. Edhe ej, a shkojmë me muzikë? Vazhdojmë.